A e di se çka është tauhidi? Njësimi i Allahut apo tauhidi është e drejta e Allahut ndaj robëve të vet. Allahu thot, Zoti yt ka caktuar, Zoti yt e ka bërë detyrë që të mos adhuroni asgjë tjetër përveç tij dhe të silleni mirë me prindrit. Po kështu profeti alayhi salatu wassalam e këshillon Muadhin radhiyallahu anhu kur e kishte pas vetes së tij të hypur në kafsh dhe i thot: O Muadh, a e di se cila është drejta e Allahut me robët e tij dhe drejta e robëve ndaj Allahut? Thot Muadhi: Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu dhe i dërguari i tij din më së miri. I thot: e drejta e Allahut ndaj robëve të tij është të adhurojnë atë të vetëm dhe të mos i shoqërojnë asgjë në adhurim. Tauhidi është çështja madhore për të cilën Allahu ka dërguar profetët, ka dërguar të dërguarit her pas here, njëri pas tjetrit. Pra secili është dërguar në popullin e vet dhe në grupin e vet, pikërisht për theksimin dhe vendosjen e këtij parimi të madh, që është parimi i njësimit, madhërimit të Allahut të lartësuar. Ndaj dhe Zoti thot: nuk kemi dërguar përpara teje ndonjë dërguar, vetëm se i kemi shpallur atij se nuk ka Zot që meriton adhurimin dikush tjetër përveç meje. Ndaj mua më adhuroni, thot Allahu i lartësuar. Thot Allahu i lartësuar, kemi dërguar në çdo popull dërguar, i cili i komunikon te popullit të vet që adhurojnë Allahun të vetëm dhe shmangjuni adhurimit të shejtanëve.